mirë dhe si po kaloni. Kryetar, president, më falë, a ka pas fare interviste kove të fundit? O, ju e dini, e dim edhe ne, se edhe mediat kohës e fundit kanë lujtur një qasje të rëndësishme. Bile, sot unë e gazova lexetën, më falni, e lexova gazetën dhe për të parë me afër të tashmen dhe të armën e Kosovës si shteti pavarur dhe sovran. Unë u kyqa në Messenger, më falni në horoskop. Dhe ishte quam të gjitha shenjat dhe ne pa humbur kohë po vazhdojmë me shenjën e parë. Citojmë, shenja parë Luani, pra presidenca. Ju sot do të keni një takim bilateral, por jo kokë me kokë. Dhe themi të drejtën se të lindrit në shenjën e presidencës në çdo fazë, në çdo bazë, ana financiare është e mirë. Dhe themi të drejtëm, dhe t'ja japim një këshill, merrni sa më shumë me korrupsion që të njeni me të relaksuar. Dhe më lejoni t'ju them se kjo shenjë nuk mund të krahasohet me Abgazin dhe Osetin e Jugut. Sepse kjo shenjë është soi generis, është i llojit veçantë. President, ka po shkoni, president. Fani, ky është një humor i llojit veçantë. Dhe themi të drejtën zoti Maloku, sepse humori juaj nuk krahasohet me Abgazin dhe Osetin e Jugut. E morëm vesh, Sepse humori juaj është soi generis. Dhe vazhdojmë, pra kumbet me shenjën e radhës. Vazhdojmë pra me binjakët, pra parlamenti. Sot për ju do t'jetë një ditë ideale, për të blerë një vetur të lirë 6.000 euro. Dhe ju nuk do t'jeni me probleme me mikrofonat e juaj legjitim. Dhe themi të drejtën, ndikimi i Marsit, Jupiterin, Saturni dhe i kryeministit, ju bën që t'jeni me të relaksuar. Dhe si po kaloni. Dhe ne pa humbur kohë kalojmë me një shenjë shumë të madhe, shumë akumuluese, Akrepi, pra qeveria Kosovës. Dhe të lindrit në kryeministrinë e Kosovës, sot dukni shumë të bukur, dukni të gjatë, dhe themi të drejtën, sot dukni tepër të gjatë, siç paramendoni. Dhe themi të drejtën se sot do të keni një rrugë të gjatë drejt Bashkimit Evropian. Por kujdes, se në kilometrin e 30 ekzistojnë punime në rrugë. Dhe unë po shkoj me pak llokot, të cilin ujë babel babgjysh ma kanë pi. O, po ta knaq kaloçkën. Dhe ne pa humbur kohë kalojmë me shenjë shumë të rëndësishme, Ministrinë e Drejtësisë, pra peshorja. Dhe në këtë peshore sot do të matet njëherë nana Luzhgashi, ndërsa në anën tjetër grevistët. Dhe sot të gjithë i madh i vogël do t'jeni mbi ligjin. Sot mbi ligjin do t'jetë edhe opozita, mbi ligjin do t'jenë edhe bijat. Dhe në çdo segment radhitet edhe një shenjë tjetër që është e rëndësishme. Pra shigjetari, që do të thotë Post Telekomunikacioni i Kosovës. Të lindurit në asfalt, në ndikimin e hanës, sot paraqiten me fat, pra me Fatmir Limen. Dhe përfundimi i autostradës, çdo herë do të përfundojë pas përfundimit të shënimeve. Dhe si po kaloni? Dhe ne, erdhemi te një shenjë shumë e rëndësishme, Virgjeresha, pra lidhja demokratike e Kosovës. Dhe të lindurit në shenjën e LDK sot do të përballemi me probleme të shumta, sepse ndikimi i shpejtë i rrotullimit të henës dhe shpejtimin i punës i zotit Blerim Kuçi sot bën i pakarrik. Dhe shkarkoni. A për çto keni shkarku Blerim Kuçina? O, më lejoni, kur jemi të shkarkimi, mund të themi se zotin Kuçi unë e shkarkova në YouTube. Jo e dini që mua me kanë shkarkuar me qindra dhe me mira herë dhe nuk u banami. Kurse për një shkarkim e bani kaq tepër, kaq të madhe. Kush e ka radhën tash shkarkoni zoti president? O, zoti Maloki, apjavçaj mallin YouTube a president. Dhe si po kaloni?